Qasim për një tem tjetër virtual, është debat ky që organizohet, cilat mundësi ofron kriza aktuale e pandemisë sektorit të arsimit, një çështje me shumë interes kam përshtypjen. Jemi këtu me këshilltarën në projektin arsimit fillor në GIS Kosova, Lirie Lokaj. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Në fakt edhe po e shohim edhe fali pak më herët për digitalizimin, marketingu digital edhe po e shohim se sa kështu sa hapësir po ka virtualisht për të punuar, për të vepruar edhe pandemia ka dëshmuar më shumë se asnjëherë tjetër. Këtu bile edhe mësimi u zhvillua për një periudhë të gjatë, ato, si më thonë, disa javët e semestrit e gjysmë vjetorit të kaluar u mbajtën krejt virtualisht. Në fakt tash ideja është për me pa çka mund të bëhet tutje apo jo, Lirie. Po, do të provoj me pa, faleminderit fillimisht që keni gjetë hapësirë në misionin e juaj për me diskutu këtë temë. Do të thonë, sot do të trajtohet një temë që lidhet me mësimin edhe me procesin e mësimit gjatë kësaj kohë, do të thonë përgjithësi një analizë pak më e thellë e sistemit të arsimit të kohëve të fundit. Është një debat i cili organizohet një fushatë, e cila është një iniciativë e mahershme, tash 3 vjetori është domethënë veç këtë javë, edhe e cila ka pas për qëllim që me ngritë cilësimin në arsi duke lëbu drejt institucioneve më të ngjashta të shtetit. Dhe është iniciativë e 13 organizatave vendore ndërkombëtare në nutheqjen e Ministrisë së Arsimit. Mandej, do të thonë kanë qenë shumë plane, po si për të gjithë të tjerët planet na u kanë modifiku këtë vit, kështu që ato që ka kemi dashur na mi bëmi me fushatën këtë vit u dashur me kalu në sistemin online, kështu që është mbajt një cikli debateve, së do të jetë i 10-ti, edhe si një përmbyllje e këtij cikli të debateve, ku do të provojmë ta trajtojmë temën e mësimit online, por edhe të analizojmë situatën aktuale dhe të provojmë të shohim veç edhe një hap më tutje. Çka pas pandemisë, a na ofron ndonjë mundësi realisht kjo kriza aktuale apo a do të shohim diçka të mirë për kësaj në të ardhmen? A janë zhvilluese realisht edhe dim që disa ndikime tashmë janë evidente, domethënë fëmijët tonë dashtë e pa dashtë i kanë zhvillu disa shkatësi të reja digitale, të cilat janë kruciale për shekullin 21. Mandej ka qenë edhe metodat e mësimdhënjes o dashtë mu modifiku mënyrë që me qenë përshtatshme, kështu që me një farë mënyrë është rritë pak edhe kreativiteti edhe tek mësimdhënësit, sepse o dashtë që ti përshtasin metodat me sistemin online. Mandej është kriju, po besoj në disa raste një farë afërsie, ndoshta mes prindërve edhe nxënësve, të cilët prindrit kanë pas një mundësi më të madhe mi pa për sa fëmi edhe me qenë më të involvuar në procesin e shkollimit të nxënësve të tyre, në shumë raste kanë marrë pjesë edhe në ato orë të mësimore. Do të thonë veç është ideja me provu me pa pak më realisht situatën, sepse të gjithë jemi të ngulfatur edhe e dim që është, do të thonë, gjithë bota është me një krizë të madhe. Na si Kosovë jemi pothuajse në kulmin e të keqës sa i përket pandemisë. Po shpresat jo në horizont, vaksina do të kryot së shpeti dhe të shofim kretë kjo ka trahur, a na ka sil, a na ka ndërtu diqka të mirë. Prej, se cilës jo të mirë, që është me nëzirë anën e mirë, apo jo? Saksisht, ma. Sigurisht. Tek, po flisje e Zoja Lirie, mendova dhe mendin e kësha në shpi. Një rifmi tash fillon mësimin online, tjetëri pak më vonë, nuk e dinë se ka energji elektrike, nuk e dinë se do të kyqen, sepse po ka munges gjdo ditë të nëzënzve caktuar në orët mësimore, edhe të arsimtarve në lëndët konkrete. A, po bën interneti, as po bën interneti, apo bën prej sistemi. Do me thënë janë një sër dilemash edhe pastaj kur ta shohim kualitetin në fund çfarë kemi mbri. Un kam shumë dyshje për këtë mësimin online. Edhe duhet me pas. Edhe duhet me pas. Jo, nuk e zëvendëson mësimin tradicional atë orën tradicional, nuk është e zëvendëson 100%. Absolutisht. Sidomos për fëmijët vegjël, domethënë po flasim për fëmijët klasëve të para. E mendova dje, e ka nevojë me pas. Si funksionon? Po, pa diskutim. Po, ta shumica e shkollave janë duke funksionu në shkollë, po do më thonjë të tri skenaret, po. Që nëse rritet numri rasteve, ma ndi kalot në skenarin C, që i bjenë pun direk nga shtëpia. Momentalisht duke jetu në skenarin C. Jeni duke jetu në skenarin C. Ama vishë të paramendojmë një gjë, që ka nëse kjo pandemi kishë ndodhë... Asi skenar, po. Po, ose që ka nëse pandemia kishë ndodhë veç 30 vjetë maherët, 20 vjetë maherët, për neve. Qëfar mundësish kishim pas në mundësi për me zavënsu? Su që prapo është fatë në fatë këtësi që na jetuemi një kohë ku digitalizimi e ka atë forcën e vetë edhe ka marë vrullin e vetë edhe na ka shurby ko gja shumë për të mirë në këtë kohë. Edhe me qenë të informume, edhe me qenë të lidhën me familjarë, dhe më thonë edhe për mirëqenjen tona ka shurby ko gja shumë. Kështu që ndoshta me bo një analizë kretë përgjithshme, mundet diçka e mirë mund të jetë kësaj. Ose veç, do të thonë shumë mirë po e thoni, veç nëse nuk ishim mbajtur fare mësimi, se nuk është një diçka që po zgjat për
një javë së dy, po zgjat tashë 8 muaj, domethënë heq pushimin e verës ku ashtu jemi në pushim. A është bërë një analizë në faktirie për të parë atë që po e përmend Alketa se sa rezultoi, si më thënë, kualitativisht kjo pjesë e mësimit online, a ka një analizë që është bërë ose nga ju si mbështetës të përhershëm të arsimin të Kosovës, nuk e di nga kush do qoftë? Nuk ekziston një dokument kështu standard, raport standard, po kemi informacione për burimeve të ndryshme. Nuk, edhe qyshe dhe është prit nuk ka pas në impakte për të matë, po këtu e në rezultate edhe në nivelin botëror, dhe më thënë logaritet që në nivel botëror ne kemi humbë të gjitha shtetet kanë humbë disa pikë në testin PISA, do më thonë me standartet e vlerësimit testit PISA, kështu që e gjithë bota kanë bet një hapë mbrapa të që kështu në procesin e edukimit e njëjtë edhe ne. Por nditja në është edhe në ndryshon? Po, besoj, na jemi në fund, na prap mundemi aty diku në fund me qenë, po shpresoj që në të ardhmen do të ketë ngritje, po kjo proces që zgjohet pak ma shumë, po sigurisht i ka pas vështirësit e veta, një pjesë e madhe nëzënzve nuk kanë pas mundësi as të kyqën diku në logaritet që rreth 1% ma e vogël, nuk kanë pas mundësi përshka këtë mungesës e pajisjeve të kyqën në mësimin online, tash ju në pa disa mundësi që këta fëmijë mund mbështet, që pe projekte tonë, që pe ministrisë, apo donatorve të tjerë. Ekziston edhe një prymë tillë humane, pak ma herët veç e pash një kujdestare që kërkoj ke tableta për nëzës, dhe më thonë është një farë mobilizimi kolektiv, po shpresoj që ka mi plësu dheri dikon këto zbrasira, se me gjasë edhe këj semester edhe ndoshta edhe pjesa e semestri gjysmë vitorit arshëm ka më na shku çshto, domethënë një kombinim, do të thonë një lloj kombinimi, kështu që është me rëndësi një mobilizim kështu në përgjithësi social që me çto hapësirat e vogla sa mundemi me por kur e mendoj që është periudhë tranzitore, kjo të mban, domethënë të mban mirë, të mban ajër sepse kalon, gjithçka kalon. Sidomos me këtë, edhe me këto variante, plani A, kur i ke disa variante alternativa më interesant. Jo, po di që domethënë pas dy javësh ndoshta do mund të kthehesh në shkollë. A është frika që nxënësit tonë, nxënësit tanë, fëmijët tanë, nxënësit e mësuesve tanë, të fillojnë ta neglizhojnë mësimin në një farë forme? Që hajtë se po bëj ka dhe pa kaq përkushtim për mësimin, për shkollën. Po besoj që fëmijët munden me shfrytëzu këtë farë ndërmjetësën e krejtë kësaj kohë, ama këtu na hynë funksion roli prindit kogja shumë, që aqë sa ka mundësi na vynë me qenë apër, edhe pse një pjesë e prindërve punojnë, si rasti juaj, po kur kthesh në shtëpi, sigurisht i ki me monitoru gjendjen, çka ka ndodhur sot, me kërku informata, do të thonë a vjen për kushtimin e prindërve në këtë kohë me qenë maksimal. Se në fakt për mësuesit është kogja e vështirë nga shtëpia mi kontrollu një numër më të madh të nxënësve, kështu që është bashkëpunimi i të gjithë aktorëve që në përfshim është me rëndësi me qenë sa më aktiv në këtë kohë. Edhe siç e that, është periudhë e përkohshme, e di që jemi lodh krejt, është e mundimshme kjo, është edhe sidomos edhe për juve që keni punu vazhdimisht, domethënë krejt këtë kohë. Po është periudhë e përkohshme dhe gjanat kanë me ndryshuar dhe gjanat kanë me marrë forma. Po pëlqen pozitiviteti i diri. Shumë. Edhe domethënë shumë mirë. Në fakt a duhet po edhe si mundësi kjo kombinimi të zëmë nesër, po këthejme në normalitet, so ma shpejt, po shpresojme edhe po urojmë krejt, po me o po si mundësi e kombinimit, falim diri, të zëmë, mësimi, si me thonë, me prezencë fizike me qenë gjithmonë domës dëshmëri, po ndoj herë, ndoj lëndë me umbajt, ose si mësim plëcu, si orë shtesë, qa do qoftë, po me o po si me thonë, opcion që po bëka edhe kështu. Po besoj që kjo ka me lënë gjurmë të tilla dhe ka me lënë përvoja të tilla. Ndoshta edhe në procese mësimore, po për shkakun për disa shkolla veç na u ka rekomandu gjatë këtyne debateve që ndoshta takimet e prindërve ti mbajnë online tash tutje edhe kur kthehemi në normalitet, sepse shumë takime të prindërve kanë dështu pikrisht sepse kanë qenë të gjithë në përpuna në distancë më të madhe fizike që ka marrë kohë me udhëtue kështu me radhë, edhe tash munden këto takime me organizu në mënyrë virtuale pa asnjë problem, është kriju një përvojë për gjithë neve. Ndoshta më të shpeshta bile se edhe më të shpeshta, edhe domethënë është një lloj lehtësimi që se ti tash kishe shumë të marr pjesë apo me një takim të prindërve, me një pauzë e kishe shumë të bukur. Ja kjo më vonë më kishte kombinuar. E domethënë kjo është një përvojë për të cilës duhet me mësuar dhe me pa çka janë mësimet kryesore që mundemi me integru më ose lëndën e teknologjisë për shembull. Do të thonë vend me ja shpjegu enter atje e thuaj ja ku e ke enter. Prek e kompjuterin. Po, për shembull, i aty. Ndoj lëndë ose ndoj orë plotësuese se di që shumë prej mësimdhënësve organizojnë edhe orë plotësuese pse jo.
Po si t'ja bëmë edukatën fizike për shemb? Me lëndën e edukatës fizike. Nuk kam më përgjigje. Okej. Ata që kanë u borë. Ne vrapojmë në balkon ose. Ata që kanë u borë ose në balkon, po mendoj ka ushtrime fizike që mundën të bëhen në ambientet e shtëpisë, duhet më gjend në këtë po. Çka kanë bërë sportistët? E kanë marrë plan programin prej trajnerëve, prej atyre trajnerëve kondicionale dhe kanë zbatuar për shkallë të shtëpisë, shkallë të ndërtesës. Ka gjithmonë një zgjidhje kreative. Kush diskuton sot në këtë debat? Kush është autori? Po, do të jetë hapin do të bëhet shpresoj nga ministri i arsimit, po ndaj kemi konfirmimin e tij, po shpresoj që do të jetë mirë me shëndet. E pastaj kemi një përfaqësues të komisionit parlamentar, zotin Fitimuka, komisionin parlamentar për arsim, edhe është një grup i ekspertëve vendor që do të provojmë t'ju përgjigjem disa pyetjeve. Pak a shumë këto dilema që janë. Që i diskutuam, domethënë. Pozitiv vjen, duket se rezultoi pozitiv. Po, për ato thash, po shpresoj që është mirë me shëndet edhe mbrin me na u bashkangjit. Deri tash po duket që është mirë stabil, po. Nuk e di shumë. Gjithmonë alternativën B ose C, sigurisht do të dërgoj nëse jo vetë zëvendës ministri nëse diçka tjetër. Mirë shumë, zonja Liria, të falenderojmë shumë për kohën që gjetë dhe erdhën në program, edhe ju urojmë shumë suksese me këtë sfidë, edhe kjo sfidë është realisht me cilën do ballafaqoheni. Faleminderit, suksese dhe juve. Ja, sfidat na bëjnë më të fortë, gjithmonë kemi mësuar atë apo jo. Na hapin do horizonte që si kemi parë. Edhe na bëjmë më të fortë. Ë, ku po na dërgon tash? E nderuar kolege? E nderuar kolege, e nderuar koleg. Hajde më thuaj. Me pak muzikë, pak hapësirë muzikore. Në këtë mëngjes? Dakord. Shohim se çfarë kanë përzgjedhur redaktorët tanë të muzikës.